Jemi rikthyer, për të folur për arsimin e lartë në Shqipëri, cilësia e arsimit të lartë. Dhe gjithë ky diskutim, pikërisht tani, ka nisur nga një renditje e publikuar së fundmi nga Webometrics. Ne do të kemi mundësi mbase t'i shohim edhe në ekran renditjen nga Universiteti i Tiranës deri tek Akademia e Studimeve Albanologjike, një listë të gjatë universiteteve shqiptare, mënyrën se si ato janë renditur në një listë të gjatë universitetesh pothuajse në të gjithë botën, por me çfarë është thënë në analizat e para që janë bërë kësaj renditje, duket që të paktën ekspertët, o ata që janë aktor kryesor të arsimit të lartë, janë të shqetësuar për nivelin e arsimit të lartë, për nivelin e universiteteve publike shqiptare, nisur nga renditja që ka dal nga Webometrics. Këto do të diskutojmë sot, nuk e dini qofse janë të gjithë të të njëjtit mendim apo ka mendime të ndryshme në lidhje me mënyrën si duhet ta lexojmë këtë renditje, po përveç kësaj ne do të shohim pak edhe shkaqet. Pavarësisht se Webometrics ka një metodologji të caktuar për mënyrën se si e bën këtë renditje dhe disa nga këto kritere janë dukshmëria, transparenca, ekselenca, se si vlerësohet një universitet që më pas të renditet në këtë listë gjatë. Do të prezantoj me njërë të ftuarit. Olteon Rumbullaku, zëvëndës Ministri Arsimit. Jo, jo, jo. Ish. Ish zëvëndës Ministri Arsimit, më falë. Albano Zhapa, i eksperti arsimit lartë. Dhe Rezart Prifti, pedagog, është me mua në studio, mirë se erdhe. Do të kem, kam shumë të ftuar në fakt, edhe nëse bëj ndonjë lapsus, do të lutesha që secili të më korrigjonte. Do të kem pak më vonë në Skype Enkelet Mëillin, zëvendës rektor i Universitetit të Vlorës, Arto Adilin, zëvendës rektor të Korçës dhe të tjerë që mund të bashkohen në pjesën e dytë të programit. Përshëndetje, mirë se erdhe në sot. Përshëndetje. Tani ta filloj me të ftuarit që kam në studio dhe më pas do ta shpërndaj bisedën. Pres të më vinë në studio pak më vonë edhe Fatbar Sallaku, rektor i Universitetit Bujqësor të Tiranës. Zoti Rumbullaku, si është sipas teje kjo renditje? E pritshme, shqetësuese? Po, ka disa renditje në fakt, të cilat universitetet marrin parasysh ose mund të themi edhe në vendet kryesore të botës si referohen. Përgjithsisht tre konsiderohen si renditjet më ato që ndiqen më shumë, që janë më të njohura dhe normalisht edhe citohen më shumë. Është renditja nga Times Higher Education, është renditja nga Shanghai, që quhet Shanghai Ranking, është dhe renditja QS Ranking që konsiderohet si renditja tretë. Nga këto tre renditje si më serioze, ose tre renditje globale më serioze, Universitetet Shqiptare janë vetëm të renditja e tretë. Pra QS Worldwide Ranking. Ndërkohë që pa tjetër që ka dhe burimet të tjera renditjesh më pak njohura ose më pak prestigjioze, një nga të cilat është edhe kjo që ju keni paraqitur këtu. Kështu që pa tjetër unë kam përshtypjen dhe kur vi profesor Sallaku i Universitetit Bujqësor, ndoshta dhe i do flas pak për renditjen QS Worldwide Ranking, që në fakt është ajo në cilën ne pak në tani kemi disa universitete dhe na nxjerr më mirë. Jo se na nxjerr më mirë, por është një nga tre renditjet më njohura në botë. Do me thënë, ideja është që Webometrics nuk duhet marrë shumë në konsiderat? Për renditjen e Webometrics, unë mund të them disa komente të paktën, prania ose ato indikatori që përdor, du të kemi parasysh që kjo është një renditje e cila sistemi shqiptar për arsye të shpërndarjes në shumë universitete, nuk i jep një lloj renditje të shumë të lartë një universitetit vetëm, ndërkohë që gjithë vendet e tjera fqinj nuk kanë pasur copëzimin e universiteteve. Po flas për shembull për Maqedoninë, po flas për Serbinë, po flas për shembull për Podgoricën ose Prishtinën, në cilën është një universitet kryesor, i cili në Shqipëri po ti merrnim krahasimin janë katër universitete së bashku. Pra ne kemi ndarjen në Tiranë, pak kemi ndarjen sipas fushave të universiteteve publike. Kemi Universitetin e Tiranës, kemi Universitetin Politeknik të Tiranës. Po kjo ndarje na prish punën në mënyrë se si jemi renditur? Na prish punën sepse nëse katër universitetet që kanë fusha specifike, pra bujqësori, mjekësia dhe politekniku, do ishin së bashku me Universitetin e Tiranës, patjetër web ranking që është kryesisht kjo renditje, patjetër të katërta të konsoliduara në një le të themi
burim të vetëm, shumë të fuqishëm, pa tjetër do kishe një prezencë të shumë fishuar në gjitha renditjet. Një performancë më të mirë. Po ti mbledhësh, se nuk e dija duket. Po, ja, po ti mbledhësh këto renditje në dispozicion. Po ti mbledhësh renditjet tona, shikojmë që ne kemi i bia aty rreth 8 universitete në 10 mishe. Ndërsa Serbia mund të ketë 4 në 10 mishe, ose Maqedonia mund të ketë 3 në 10 mishe. Ne kemi shumë dhe ndaj duke sikur kemi shumë universitete të këqija dhe vlerësojmë gjithashtu arsimin e lartë. Ato të kanë përqendruar në një universitet gjithë pjesën kryesore të le të themi këtyre fushave dhe nuk ka për shumë, në Shkup nuk ka as politeknik, as mjekësor, as bujësor, as në Prishtinë, Universiteti i Prishtinës vetëm një. Nuk ka në Prishtinë asnjë universitet publik tjetër. Podgoricë është e njëjta gjë, është vetëm një universitet. Madje nuk ka asnjë universitet tjetër publik. E njëjta gjë është në Beograd. Pra është vetëm Universiteti i Beogradit. Nuk ka asnjë universitet tjetër. Dhe fakti që ne kemi këtë copëzim të universitetit qendror, nuk kemi një universitet qendror, ne kemi 4. Pra klasim realisht edhe po ti shohësh në numra. Kjo na ka prishur punën renditje. E kuptova. Kështu që nëse ne marrim, supozojmë, nëse ne marrim dhe aty kemi për shembull Universitetin e Sportit, Universitetin e Elbasanit, Universitetin e Durrësit që janë në renditje në nivele të larta krahasim me listën e shumë universiteteve të tjera rajonale në për këto vende të fshin. Po flasim për Maqedoninë, për Zhapaj. Për si të duket? Serbin. Nuk e di, nuk është se e bashkëndaj dot me shumë dëshirë këtë mendim. Pasi si pas kësa logike, në qofë se ne këta 4-5 universitete do t'i kishim në një dorët vetme, autoritetet drejtuese që nuk janë në gjendje që të nëzjerin mirë atë universitet voglë që kanë, si do t'ja bëni për të nëzjerin mirë një universitet më të matë se kaqë. Po nuk është të thënë që të bashkë ndash i derë me Zotin Rumbullak. Jo, jo, nuk është në formë replike, po ndosha logikën e... Pra, në pyetë si mendoj dhe po të përgjigjem. Pra, në gjykimin tim, nuk ka shumë lidhje, sepse në qoftë se Universiteti i Mjekësisë ka dalë më dobët se Universiteti i Tiranës, kjo nuk i detyrohet faktit që është ndarë nga Universiteti i Tiranës, sepse ky lloj rankimi është bërë edhe në 2009 dhe në 2010 dhe universitetet tona më i keq i mundshëm dilte në vendin e 5600. Ky lloj rankimi lidhet me atë që quhet transparenca e një institucioni të arsimit lartë në gjykimin tim. Sepse në qoftë të se, dhe kjo nuk është thjesht një mungesë teknike, le të themi, që ka faqa e webit kryesisht nga të universitetit. Po kjo është një filozofi drejtimi, pra kjo është një filozofi e menaxhimit të universitetit. Se këta që bëjnë rankimin janë ekspertë. E pra pambetur, thua, nuk e kanë kuptuar që webi është i rëndësishëm, që duhet të jenë digital, duhet ta kenë ta ndryshojnë filozofinë, të jenë më të hapur. Tani, nëse do të hym arsyeve, arsyet janë të shumta. Por një nga arsyet kryesore është mungesa e transparencës që ka vetë universiteti në vetvete. A kuptoj. Mënyra se si drejtohen burokratizimi i tejskajshëm i personelit administrativ dhe ndihmës akademik të një universiteti. Dhe çdo universitet ka rregullore, në rregulloren e vet është e parashikuar se si funksionon faqja web, se kush duhet publikoj aty. Të gjithë në faqet e universitetet tona nuk publikon dot pa lejen e rektorit. E qartë. Rezi, si të duket? Si fillim një ndjesi e përgjithshme, një ndjesi e parë në lidhje me renditjen? Një ndjesi e përgjithshme është si të puna saj e filmi Vdekje e Kalit. Cila? Aty ka shumë ndjesi. Sistemi, e kuptoj, një njëta gjësh. Vdikje e Kalit dhe thaj sistemi. Në njëta të. Në të ndaj në tre gjërë të ndryshme. Se unë jam dhe në siklet profesional tani që atë them. Po dhe jam siklet profesional se e njohë ashtë mirë këtë sistem, brënda jashtë. Ke sikletin nëse duhet i thuash të gjitha të vërtetat ose jo? Po ti them të gjitha unë këtu tani. Nesër të eshin orët. Jo, një morët të vinë anash po. Hynë njerës në burg? Po, njerës që janë fund karierës, u pritet karierë në mënyrë të frikshme. Dashnore gjyqtarësh pushojnë nga puna. Gjysma e qeverisë del për fliqjet përgjithshme. Gjysma e parlamentit. Njerës që dalin televizor që kanë marë doktoraturën për një muaj. E kuptova. Është një grop septike kjo që... Do me thonë është i kalbur... Nuk më përket mua që ti hynë, sensin... Arsimi lartë në Shqipëri është i kalbur, po thua. Është kokë e këmë. Me gjitha të, ideja është e tjo.
Kë emision që ne po bëjmë tani, unë të falenderoj ti për këtë hapësirë. Nuk është se doli tani se doli ky rankimi tani. Ky rankimi është çdo ditë. Po spunto e kësaj që tua shpjegoj njerëzve këtë. Spunto e kësaj doli nga një revistë që kishe marrë që vënë 10 universitetet e botës më parë, që vënë 10 nga këta. Dhe e publikoi. U bë virale kjo dhe tani ky rankimi është nuk është se u bë tani. Ky është gjithkohës, është online më. Do njerëzit e dinë që janë në 5900 në bazë informacioneve që kemi marrë. Ky diskutim duhet bër kryes, duhet bër më i ethshëm, më i fort, sepse po vjen një pikë tani që ky vend nuk mban më ujë. Është si pilafi ky vend, s'mban më ujë. Domethënë, në momentet që ne flasim, ne jemi në krizën më të madhe të forcës punëtore në Shqipëri. Shto emigrimin e madh, shto atë që ky sistem i influkset të forcës punëtore të kualifikuar nuk po i përmbush. Dekord? Dhe më keq se kaq, nuk ka pasur në Shqipëri që nga kohë John Turqëve. Këtë ta them me garanci të plot akademike, dekord? Ne kemi rreth 118.000 persona që janë të arsimuar, po janë pa punë akoma. Domethënë kjo tregon se sa out, se sa offset, sa offside si duash ju, aty është sistemi i arsimon. Dhe ka filluar shkëputi vetëm te edukimi i lartë, po edhe te edukimi i mesëm me ndryshimin me alter tekstin me lloj-lloj çfaqesh që është bërë sistemi. Dhe nuk është vetëm me kësaj qeveri, domethënë se nuk ka të bëjë me qeveri, ka të bëjë me frymë të përgjithshme, ha? Në Shqipëri ka pasur çudira. Çudira që kristali i ka zili që janë bërë. Pra kjo është një urdhë? Do t'i kishte. Do t'i kishte zili, dakor? Pra ky është një aspekt. Aspekti tjetër është që debati mbi arsimin duhet të bëhet edhe më i ethshëm. Dhe kjo ka të bëjë jo thjesht me rankimin. Duhet bëhet në të gjitha nivelet? Po, në të gjitha nivelet dhe duhet të bëhet më mediatik. Prioritetin më të madh mendoj unë që ka Shqipëria në momentin që ne flasim, nuk ka as kanabis as zili, por ka këtë. Po them jemi në krizë imediate në momentin që ne po prodhojmë tani. Është një aspekt. Ka edhe një aspekt tjetër që duke qenë brenda sistemit, i di dhe një pjesë që sepse erdhi kjo pika e plagjaturave tani dhe pjesa e cilësisë. Gjithë pjesa e cilësisë jemi mësim dhënien plagjaturave të tjera. Po janë të dyja anët e medalje ku ke edhe stafe akademike që janë deri diku, deri në vetë sakrifikim, janë deri diku edhe në atë misionin e vet, por që e kanë të pamundur. Sepse sot për shembull bëhet një gafë e madhe që bëhet publikisht. Kryesisht kam dëgjuar dhe ministrin e arsimit i thotë ne po bëjmë këtë, po bëjmë atë. I kërkohet një pedagogu në Shqipëri të bëj kërkim shkencor. Ministra e arsimit sot në parlament ka folur për këtë rankim dhe po, ka thënë duhet të punojnë më shumë universitetet. A se ka vënë çfarë thotë po nëse? Për kërkimin shkencor, për publikimet që duhet bëjnë në faqet e webit. Këtë po them. I kërkohet një pedagogu në Shqipëri të bëj kërkim shkencor. Dakor? Dhe kryesisht faji nuk bie te drejtuesit e këtyre institucioneve, që kanë pasur për dekada me radhë buxhetet e kërkimit shkencor dhe s'kan dhënë 10.000 lekë për një libër. Por bie te pedagogu, do turrën pedagogu për të bërë kërkim shkencor. Do të thënë ti ndjen veten në presion në pozitën e pedagogut? Po jo, unë se ndjen veten në presion fare, unë jam qeverin vetëlla, unë jam në rregull, shqyrë zotit, por unë me këtë hapësirë publike që kanë përfaqësuar ata pedagogë që nuk e kanë guximin të flasin sepse janë shumë konjunktura anash. Do të thënë Universiteti Shqiptar, për themi arsimi i lartë në Shqipëri sot nuk është në këtë nivel për fajt pedagogëve. Jo, nuk është në këtë nivel, këtë po them, që është një konjunkturë e tillë që pedagogëve u kërkohet ajo që nuk duhet u kërkohet. U kërkohet kërkimi shkencor, pra edhe ministra nuk e, ndaj po them se ka bërin çfarë thotë, sepse u kërkon pedagogëve kërkim shkencor. Nuk është pedagogjia sot në Shqipëri kërkim shkencor. Ne kemi përçimin e dijes edhe atë se bëjmë dot, sepse një pedagog me 700.000 lekë rrok nuk ka ç'dihet për çoj. Është qartë. Jo më të bëj kërkim shkencor që kushton të paktën 1000 euro në muaj vetëm të bësh shkencë. Ta dëgjoj pak edhe zëvendës rektorin e Universitetit të Vlorës, në mos gaboj, zotin Enkelej Mhilli. Atë kam në Skype apo jo, zoti Mhilli? Ju jeni renditur 6024 është vendi ku është renditur Universiteti i Vlorës. Jeni të kënaqur apo të shqetësuar? A keni lexuar këtë renditje? A keni bërë një analizë? Atëherë, më lejoni të shpjegoj disa gjëra. Do t'i lutesha regjista dëgjonim zotin Mhilli edhe në studio, pak të ftuarit se unë e dëgjoj vetëm në kufje. Po, vazhdojmë. Më dëgjoni? Unë po, në rregull. Të ftuarit e dëgjojnë po, është në rregull. Atëherë, më lejoni të shpjegoj 2-3 gjëra. E para njerë, kjo nuk është herë e parë që universitetet rankojnë, si shta dhe ishë zëndës ministri, rankimin do të shpesh. E dyta, duhet të sharoj që janë rankuar të kjo listë 31.000 universitetet nga gjithë bota. Sigurisht, rankimin universitetet dhe publike, mund të ishte edhe më i mirë. Por, ka dy çështje kryesore, a kjo ku fol për transparencën, ka të bëj me numrin e kërkuesve më të cituar duke përdoru Google Scholar. Google Scholar është një aplikacion i Google
që tregon citimet që më inkërkojnë. Regjia, të lutem pak zërin e Zotit më illin në studio ta dëgjojnë të ftuarit, se mund të ketë nevojë për replika, pyetje përgjigje, është diskutim i hapur. Po, vazhdojmë. Është numri kërkuesve më të fituar, dhe e dyta një nga tre indikatorët, ajo ekselenca, numri i artikujve më të fituar, në se cilën nga 27 disiplinat. Do më thënë, kjo është, duhet të kuptojmë nga se çfarë është kërkimi shkencor, se si këto artikuj shkencor citohen, ose kërkuesi shkencor. Nga ana tjetër, dua të sqaroj diçka, sepse shumë herë e ngatrojmë ose më saktë shumë herë flasin që nuk janë të mira universitetet publike. Sigurisht, universitetet publike kanë problematikat e tyre. Por, mos harojmë diçka, që një pjesë shumë e madhe e kërkuesve shkencor që janë në universitete jashtë Shqipërisë, kanë mbaruar studimet e tyre në universitete publike shqiptare. Diplomat e tyre njihen jashtë. Ditë për ditë, ne kemi kërkesa nga universitete të huaja, ose nga bizneset të cilat kërkojnë verifikimin nëse këta persona janë me të vërtet kanë mbaruar këtë universitet dhe këti marri në punë ose si kërkues shkencor ose në biznesin e tyre. Edhe ky është argument për tënë që ne jemi mirë? Jo, nuk është atë. Për mos të parë zi fare, do me tënë që ti jemi pak më relativ, jo ka që... Sigurisht që ka shumë vend për përmirësim. Dhe kjo është një punë që duhet të fillojnë nga lartë poshtë. Qa do përmirësoj Universiteti i Vlorës, për shambull? Edhe si e keni pasur ju performancën dhe a përputhet performanca në dijenin tuaj, në ato kritere që shërbejnë për këtë loj renditje për Webometrics, për renditje në vëndin e 6024? Ti themi gjërat pak më konkretisht. Po, do ju them disa hapak mesore, nëse më mund regjia, ju lutem sepse dikjoj zërin tim. Distanca i ka këto të lasha. Po, një qështje kryesore, për shembull, ne u japim incentiva pedagogëve, të cilët do të publikojnë në revista shkencore me faktor impakti, ti dhe do të kenë numër të lartë citimesh. Do me thënë, pedagogët që kanë publikuar të revista me faktor impakti të lartë, ose kanë shumë citime, marin një pjesë më të madhe për financim, për kërkim shkencor vitin e ardhshëm. Do me thënë, këto janë disa iniciativa që ne kemi marrë të Universiteti Vlorës. Do me thënë, ju vitin e ardhshëm pretendoni që t'jeni më mirë në renditje nëse do t'ket gjithmonë këto kritere vlerësimi? Sigurisht. Po me ndikimi për mbajtje së webit, dukshmëria është një nga kriteret. Si e keni webin? Webi jon është një nga webet, do thosha, më të mira nga universitetet publike në Shqipëri. Në fakt, është e vërtet. Është e vërtet? Po, është konfirmoj. Universiteti i Vlorës në 2009 renditej i pari në rajon. I pari në rajon? Po, kur ka qenë rektor profesor Tanush Shaska. Jeni në fakt edhe në këtë renditje shumë mirë se Durrësi, se mjekësia. Jo, e kanë ruajtur, po që normal ka... Ka vështirësi? Më lejoni të shpjegoj dhe disa gjëra tjera. Universiteti i Vlorës, vitet e fundit, ka një mënyrë agresive në thonjza për ndërkomtarizim. Dhe kjo ndikon, ndërkomtarizimi do me thënë duke patur një numër të madh projektesh europiane, si dhe mobilitetet të pedagogve dhe studentve. Kjo u jep atyre mundësin që jo vetëm të bëjnë kërkim shkencor në vëndet të huaja, por të bashkunojnë me profesor dhe pedagog të huaj, dhe të publikojnë në artikuj shkencor në revista sa më të mira, si dhe të fitojnë projekte europiane. Mendoni që vitet e fundit, një numër shumë i madhë studentës dhe një numër shumë i madhë pedagogës kanë zhvilluar mobilitete. Në thënë, ne jemi në hapa, jemi në proces, ku po mundohemi të përmirsojmë. Sigurisht kemi shumë për të bërë akoma, dhe duke u këthyrë të kyetja për webin, u përmënde nga të tjerët të ftuarit në studio, Universiteti i Vlorës jo vetëm webin e ka në gjuhën Shqipe, por e ka në disa gjuhë, në 5 gjuhë të ndryshme, që kjo jep mundësi vizibiliteti sa më të madhë. Të kuptova. Dëgjo, qëndro në linjë, e di që mund tjetë pak e loshme që të ndjekësh bisedën nga distanca, po dhe përshtatemi me rrethanat, në mënyrë që të ndërhysh her pasere edhe për të shtuar eksperiencen që vjen nga Universiteti i Vlorës, o të pak në këndvështimin e Universitetit të Vlorës. Shkuputemi për pak publicitet, presim edhe Zotin Salaku që kam britur është rektori Universitetit Bujqësor të Tiranës. Universiteti Bujqësor të Tiranës renditet në vëndin e 4570, me njerë pas Universitetit të Tiranës dhe i lë të gjitha universitetet e tjera
pas në këtë renditje, po le të dëgjojmë zotin Sallaku kur të mbrinë në studio. Tani do të shkëputemi për shumë pak publicitet, do të qëndrojmë me temën deri në fund programit.